Kontrata me bashortën. Me bashortën është thonë kur. Ja je all in. Si bëhet i kontratë me bashortën, avokat? Po thu fëmijën e kemi bashkë, veç kuletën ti e ki për vetë, unë kam kuletën për vetë. Edhe fëmijën e përbashkët. Pa nëse divorcohen fëmijën me pas të dy. Fëmijën me pas të dy, ama ti s'ki pasoni, ja unë kam pasoni. Por në farforme avokat, një paraprit shumë e mirë sepse askush nuk martohet me mendimin mund të divorcu. Po ndodhen 50%. Por nëse pra, nëse kjo statistik po rritet, pse mos me paraprit atë keqë vuajtjen e fëmijës mas pari, pastaj dy prindërve më mungu fëmia e tyre. Kjo është një farforme shumë e mirë. Ideologjia është kështu, ama unë e shoh se çoftë martohesh, kjo është për mosikur me franin në dorë, se u martu me thon ta kam në një lloj rezerve, çoftë nesra prish na bileta kam pasonin, se vetë pasonin që mund me skjeru në kontrata. Jo punën e fëmijëve. Jo, punën e fëmijëve s'mon me kontrata me skjeru. As alimente sa kemi pagu, po vesh pasonin. E thash vesh kryes, thash, hajde ti po punon, të shkëti me këtu të punu. Në rast, pa çe po na këshirin fëmijën, pse unë pasonin me shtu, a dikush i është edhe në kohën vullnetin e tij, e saj ose e tij për mirë rit ato fëmijë, përsa për mua nuk largohet pi probleme, se pasuria ajo kryhet shumë shpejt. Në rastin kur fëmijët i takojnë prindit mashkull. Prindi femër paguan? Po. Paguan për fëmin tek burri, bashorti? Ish bashorti? Po. Paguan. Drejtat e njëjta të barabarta. Un kam shumë respekt për prindin që përmendet i pa emër, nuk e di kush është ai që mundohet me mishën e shtëpisë me i rrit fëmijët e vet. Kam shumë respekt për gjitha nënat që janë divorcuara dhe i rrisin me sakrifica fëmijët e vet. Por nuk kam respekt për prindin mashkull apo prindin femër që edhe paguhen nga njëri tjetri dhe çdo weekend i ke diskoteka dhe fëmijët janë vetëm në shtëpi dhe dorë në dorë. Për këta prindër unë s'kam pik respekt. Unë e kam lehtë si avokat se nuk foli për moral. Por na kemi drejtën si të vjen dikush që përshtatet me neve, me ideologjinë tonë, mënomi me minimu atina. E tani në funda që ka bënd të shpia është puna atina, ama prisi njëri privat, për thomë, ka në njërzore, atin me ty jam. Po, ashien këto kriteri vetëm. Po, që fëse ki fakte, kemi raste që e ki detektiv, që si të përcjel dikushi. Nëse takojnë një prindi femër apo mashkull dhe ai i lën fëmijët dorë në dorë apo vetëm në weekend dhe del diskotekave, çfarë ndodh në këtë rast? Qoftë ai thotë që unë tan kon kujdes na vet për ta, ama kur kon hiç nuk kosh me këta. Shpesh kemi qoftë thot burri unë pi marr, ama faktikisht i shtëpia e kishin nona. Po. Edhe unë thon nuk kosh diçka keq. Edhe nonat i këshirin. Gjys. Qoftë ai është dikon aty. Të kenë drejt me dal, jemi tri, janë tri, po edhe pleç dil. Ama me thonë që tanë kohë njëmë të shpia, edhe del, ren, mund përshame me detektiv, me thonë ka dalë, se nuk është e vërtet. E qka ndodhë në atë rast? E hupë besimin e vetë, edhe tani mund ndodhë që ja petë... Mja marë fëmijët, mja që prindit tjeder. Pa. E përshë të kështë a thonë... Shumë një... keqë për fëmijën, mas pari, kjo ligjë është shumë keqë për fëmijën, avokat. Unë për vete me pas kompetenca, apo diçka ndorë, kisha vendosë një ligjë që fëmija mos të maltretohet në këtë formë. Maltretohet prindi edhe prindi tjetër që kanë fajnë për përgjësin që kanë sill një fëmijë në jetë dhe e lënë vetëm, por jo fëmija. Fëmija ta kënë drejtën shkojnë të nona, të baba, të nona, të baba, sa erdoj që të rritet me frime të dy. Pastaj të tirat janë gjëra... A ma mërmeni që ka me ardhë, është... E shala vjenë, po pëse me vonu nuk e kuptojnë. E banojnë që të okay, kuptojnë që edhe kur ta jepsh fëmijën që e këshu tjetëri prind, po ki ko për veti, së ta mos ta harome. Do të thotë edhe çështa është pas se te proshtir me rrit vet fëmijë, e tani voki vjen dikur të që e kuptojnë, okay, ko ka mirë se është mirë te baba, a nën me migjen, a me gjyshen, veç baba dikon tjen afër, që më merr mend se komo ne nivelizu, harmonizu kjo problem me kalimin e kohës. Bukur. E mbyllim me këtë kapitull të kësaj pjese. Çfarë janë planet e Artan Sadikut në tarmën? Drejt me kalëzu me qëndru avokat, vetë drejtat penale, specializimin me përfundu, jo në specializim drejtat penale, më brojtës për atë njerës që akuzohen që kam bu një vepër krimi, që aty ju më rej zemrat, që aty më pushon zemrat, që aty jam flak për ta, se ka drejtët familjes dikur me kalimin e kosë dhe pashë ishke te për shkatru, se se ma shumë për të shka, ka njerës i avokat më gajlu për thmini në huj, sa se prindi vetë. Si për shemë më thë ka dole, apo kupton që me dhonë vikendi këtë mi, të po ki kone lirë.
E kështu që ka kriminelat, ose kisha kriminelat, se s'kam klient që është i fajshëm, këtë janë pa fajshëm, të lutëm. Ama ato që akuzohen kishet që janë të fajshëm, minimu, mi aqit të vërtetën drit, ajo është për mu që kjo plan që du me vazhdu vazhdimisht